banorë ishte pismë të famshme në Shqipëri e ka uruar 15 vjetorin e pavarësisë. Përmes një postimi në story në Instagram, Luizi ka shkruar disa fjalë. Urime 15 vjetë shtetë Kosovë, ju duam, shkua në imajin e publikuar ku shqiet flamuri Kosovës, kujtëm se dhe banorët të tjerë e kanë uruar 15 vjetorin e pavarësisë e Kosovës.